Sot e kam pa personalisht edhe mendoj që është më e qetë. Nuk mund të thojmë që është jashtë rrezikut sepse don kohë, por sot fëmia është më koshient, reagon, përgjigjet, nuk ka deficite të termo teknike. Edhe si mjek, unë sot jam i kënaqur me çka kam mjek nga dia dhe sot situatën. Sot e kam pa personalisht edhe mendoj që është më e qetë. Nuk mund të thojmë që është jashtë rrezikut sepse don kohë, por sot fëmia është më koshient, reagon, përgjigjet, nuk ka deficite të termo teknike. Edhe si mjek, unë sot jam i kënaqur me çka kam mjek nga dia dhe sot situatën.